fakt vjoja vetëm pas pak qastësh bisedën me Artur Biben, duke qenë se është ai që na dha lajmin ditën e premte, por fillimisht do të shkojmë pasi po mban fjalën e tij kryeministri në një event ku ndodhet pranë tij edhe zonja Balluku. Shojmë bashkë. I kohës kur Shqipëria ishte një zonë rreziku permanent për sa i takon stabilitetit të saj energjetik, është ende i freskët. Ndërkohë që sot ne jo vetëm prodhojmë 100% energji të rinovueshme, por kemi hyrë në fazën e një transformimi shumë të rëndësishëm të sistemit ton elektroenergjetik, duke menduar dhe duke projektuar e realizuar diversifikimin e burimeve të energjisë elektrike. Sigurisht që vërësia nga moti është një vërësi të cilën ne kemi bashkutare në këtë rrugë si rezultat i prodhimit të përqendruar tërësisht tek shfrytëzimi i fuqisë ujore, por edhe në këtë aspekt projekti i hidrocentralit Skavicës është një lajm shumë i mirë për faktin se na krijon mundësinë që ta ulim në mënyrë drastike këtë vërsi nga moti si rezultat i shfrytëzimit të Skavicës për të krijuar rezervë për kohën kur s'ka shi, dhe nga tjetër për të penguar përfundimisht fatalitetin e përmbytjeve të detyruara. Sot që flasim, jemi në kantier me parkun fotovoltaik të Karavastas, së shpejti do të jemi në kantier me parkun fotovoltaik të spitalës, i pari një park për 120 megavatësh, i dyti për 100 megavatësh, dhe të dy së bashku një fuqi e re në shtuar e sistemit ton elektroenergjetik, të cilës tani i shtohet edhe shfrytëzimi racional i burimeve të energjisë së erës. Mendoj që kjo do të ishte absolutisht e pamundur të imagjinoj vetëm disa vite më parë, por njëkohësisht do të ishte jo lehtësisht e realizueshme me standardet, me transparencën dhe me cilësinë që realizohet, rast se leadershipi i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë nuk do të kishte pasur partnerët e duhur në vendin dhe në kohën e duhur, ku Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim mbetet një partner konstant, ndërkohë që përsa i takon kësaj faze të re, ne kemi nderin të kemi edhe partneritetin e qeverisë zvicerane, me cilën kemi një marrëdhënie të materializuar në një proces mbështetje financiare përmes Agjencisë së Ndihmës Zvicerane, që na ka garantuar jo vetëm burime financiare, por mbi të gjitha burime dije të çmuara edhe realisht shumë të nevojshme. Në mbyllje, dua të theksoj që e gjithë kjo rrugë transformimi dhe e gjithë kjo qasje e dedikuar në 360 gradë, jo vetëm për të ndërtuar, por edhe për të ndërtuar mirë, jo vetëm për të ndërtuar mirë, por edhe
për të ndërtuar në mënyrë të besueshme në pamjen e procesit, si dhe sukseset e pa mohushme të ankandet të përpashme, e kanë bërë Shqipërinë sot në këtë fush një destinacion interesi për emrat më të mëdhej në tregun global të energjisë. Dhe nëse deri përpara jo shumë vitesh do të ishte absolutisht e pamundur të imagjinohej që në Shqipëri të bëheshin ankande, dhe këto ankande të merrin pjesë kompani prestigjioze, sot kjo është një rutinë e një procesi zhvillimi dhe transformimi. Përfundimisht besoj që ne i kemi vendosur bazat dhe po vazhdojmë të ngjitemi drejt asaj maje ku shqiptarët meritojnë dhe ku ne mund të arrijmë fal edhe shfrytëzimit me mençuri dhe me profesionalizëm të gjithë këtyre burimeve kaq të pasura natyrore. Që do të thotë që sektorin energjisë, kthimi i vendit tonë në një eksportues neto i energjisë pasur në rajon e bën pa diskutim Shqipërinë e vitit 2030 një horizont jo vetëm të arritshëm, por edhe një horizont perspektive të re për gjithë fëmijët tanë dhe fëmijët e fëmijëve tanë. Shumë faleminderit gjithë.